njeriu e njeh babën, e njeh nanën, i njeh prindrit e vet, i njeh si preardhje, i njeh si burim i jetës së tij. Mirë, për shembull, kur fëmia edhe pasardhësi njoftohet pak më shumë për përpjekjet e prindit për fëmijën. Kuptimin që pas një moshe kupton se fjala bie sa kanë sakrifikuar, sa kanë kursy për të, sa janë merakos për të, sa kanë vrapu për me ja bënë mirëqenie kështu me radhë. Që kjo njohje, megjithëse ekziston njohja dhe dashnia për prindin, megjithatë kjo shtimi i njohjes e shton edhe dashninë. Edhe me të shtuar dashnia shtohet edhe sforcohet lidhja e fëmijës me prindin dhe rrjedhimisht sforcohet edhe atribuimi i fëmijës tek prindi. Kuptimin që ti je djali i filonit, mirë, po kur e kupton edhe më shumë se çka ka bëu prindi yt për ty, edhe më shumë ki dëshirë ta spikatësh, domethënë që je djali i tij. Ose për shembull, edhe një shembull tjetër. Për shembull, njohja e virtyteve të paraardhësve tu, edhe të kombit të cilit i takon, ose historisë së virtytshme të kombit tanë. Për shembull, mund të jesh në një vend ku përzihesh shumë me kombe, përzihesh me shumë kultura, përzihesh me shumë përcaktime të ndryshme, do thotë të etnikumeve të ndryshme të botës, edhe pastaj e kupton që historia e virtytshme e kombit tënd që nuk ka bërë kur krime, është kombi që nuk ka një kapitull të zi në raport me kombet fqinje kësaj, edhe ose për vlera të tjera, edhe rrjedhimisht të shtohet njohja për preardhjen tënde, për paraardhësit e tu, dhe e pritshme dhe natyrshme është me të shtu edhe, do thotë, dashuria. E njëjta sigurisht edhe tek prindrit. Për shembull, shumë herë ekziston një lloj distancë dhe një lloj ftohje e fëmijëve me prindët e tyre, sepse nuk i njohin meritat e tyre, nuk e din kontributet e tyre, nuk i kanë dëgjuar ndonjëherë për shembull sakrificat e tyre, edhe ajo kujtesa e fundme nuk është një kujtesë që ata konsiderojnë që prindët janë të bashkë shumë. Çka është thelbi i këtyre shembujve? Për shembull, në rastin e parë, një fëmijë mundet të largu shumë lehtë pi babës. Në rastin e dytë, njëri i cili nuk i njeh vlerat e kombit vet, mundet shumë shpejt edhe mu asimilu. Pse asimilohet? Sepse nuk e ngren një njohje, një dashuri për kombin e vet, edhe për popullin e vet, edhe për përkatësinë e tij kombëtare, nuk e ngre që ta ruaj me xhelozi edhe ta ruaj me shumë, do thotë, çmim. Kur jemi te feja dhe religioni dhe fetaria dhe përkatësia shpirtërore, është shumë e rëndësishme me kuptu që fetaria mirëfillt, fetaria e cila ka domethënie me plot kuptimin e fjalës, është e fetaria e cila ka njohje edhe ka dashuri. Ka njohje edhe ka dashuri. Saktësisht, na ndonjëherë jemi fetar sepse kultura na ka përcaktuar kësaj, ose jemi edukuar mu kon fetar, ose jemi gjenë diku për shembull në situata të caktuara të jetës që e kena pa fejen si streh. Edhe rrjedhimisht na përcaktuar për mu kon fetar, ose ndoshta situata të caktuara jemi gjetur në një përplasje të vlerave dhe përplasje të qytetërimeve, na kanë pëlqyer vlerat e fesë dhe na përcaktuar te feja. Saktësisht, është shumë madhështore ti je fetar, çdo që kjo ardhin te fetaria. Mirë, po më e madhja, më madhështoria është nëse kjo ardhin te fetaria nëpërmjet njohjes edhe dashurisë.